tale în fiecarea. Neapă Mardanele Vietra nu bă film. Dută, probleme curesor, redacția filme, dă televizion, dă și vede nici un tjetër. Eu me sune njergës. Sepse, në qovë se me ndojë që të shkrije dhe redakția filmit, është atentat jetë bëret kulturës, në politisi kulturës në Shqipëri. Me ndoni, janë bërë 50 filma dhe ndër filmat më të mirë, që ndrojnë filmat e televizionit, u dhe shkrojnë dhe të filmi televizionit, e të tjera, të tjera. Problemi tjetër është që këta filma të ndimojnë, qoftë me të ardhurë, qoftë me aktorë, dëshira e aktorëve për të punuar në televizion është e madhe. Në jetë dhe me jetë, të dhenat, ose mundësit që do të kryojnë një aktorë dhe janë shumë të vogle. Një aktorë nuk mund të vijë me 260 lekë dhe jetë a ditë. Sepse 260 lekë nuk vlen një këtë gjellë. Pra ndaj, urgent, Ministria e Kulturës do të nëzirin lije të reja. Zotë Gjergj, ju një regjizor e i, edhe me satim keni punën e parë, keni marrë në dorë. Fatmesisht është një skenar i shkruajtur nga baba juaj, zoti Ndrej Kluza, për cilin kemi një respekt veçantë. Në qoftë se mund ta thoni diçka për këtë film, në çfarë faze është, dim që është aprovuar si skenar, në çfarë procesi jeni dhe kur do të filloni të ngrini grupin e gjeje. Mbas disa tentativave për të hyrë në film, Këshilli Artistik Redaksia e patërsyeshme për të më dhënë mundësin me gjithë vështirësitë e mëdha që dihen që janë për gjirimin e një filmi, për të filluar, për të punuar mbi këtë skenar. Skenari është në fazën fillestare, përgatitore të krijimit të grupit dhe të rishikimit të brendeve nga Këshilli Artistik. Bëhet fjalë për krimin e madh që ka bërë komunizmi mbi individin. Në qendër filmit është një personazh që në kulmin e ëndrave të tij, maturant, vjen në burg, kalon 30 e sa vjet, shkatrim, shkartim pirëtror, fizik, dhe dalja e tij prej burgun këtë kohë, dëshira për të hyrë në rrjedhën e jetës. Dhe të mendojmë që... Si dhe në aktor, nëse pjesë në shumë masë që një para prakisht, një pili para pak, jo në ndonë të realizojë dhe si figurë? Me gjithë se s'kam bërë bisedë me aktorin, unë këtë rolë shofë Sheri Mitër. Dabar, më ndonës është një figurë e gjithër. E që dojnë për të tjetër, si ndje që ndjeni juve si regjizorë që a ka vështirësi puna ato në departament në filmit me mjetet, me kamerat, për shumëllë, si është puna mjetetve? Që se filloni grup gjerimi, kryohet mundësia për të gjithuar grupi tjetër? Ky sektor gjatë gjithë e curis ka pasur shumë vështirësi, si në aparatur, po dhe në dëfjirën e njerëzve për punon. Me ardhjen e zotit Halil, unë personalisht e kam ndjerë vetën të ngacmuar shumë për t'ju futur projekteve të reja.